Mirë se erdhët. Sot do të flasim për një temë shumë të ndjeshme, shumë të rëndësishme, që po prek shumë njerëz, sidomos të rinj. Bëhet fjalë për tumorin e zorës së trashë. Çfarë po ndikon? Sigurisht që lidhet me mënyrën se si ne ushqemi, me stilin e jetesës, cilat do të ishin disa këshilla naturopatike që mund të parandalonin një tumor dhe si mund të trajtojmë dhe të ndihmojmë dikë që është në një fazë të tillë trajtimi për zorën e trashë ose ka kaluar një tumor, është operuar dhe kërkon ndihmë për të rikuperuar. Ushqimi është ilaç. Prandaj do të flasim me Altin Jokën se si mund të ndihmojmë këta persona të cilët vuajnë nga tumori i zorës së trashë. Të përshëndes Altin. Mirëmëngjes, ju përshëndes juve dhe gjithë atyre që po na ndjekin. Po ashtu dhe regjinë dhe ata që punojnë pasqysh. Faleminderit shumë, faleminderit. Përshëndetje edhe nga stafi ynë. Kënaqësi të ndajmë këshilla edhe në ditën e sotme për këtë temë kaq të rëndësishme. Besoj edhe nga kontaktit që kem me shumë njerëz, të rinj edhe mosha të mëdha patjetër, e ke kuptuar dhe ke ndjerë këtë prezencën e kësaj sëmundje e cila po përhapet goxha edhe tek moshat e reja. Çfarë ndikon sipas jush? Çfarë po ndikon? Faktikisht i ke të drejtë, sepse dikur kjo sëmundje ose ky lloj tumori takonte moshave të treta. Pra njerëzve që ishin mbi 60-65 vjeç, por sot, qoftë në klinika, në spitale, në konsulta, mjekët po shohin një realitet tjetër. Pacientë të cilët janë 17 vjeç, që diagnostikohen me kancer kolorektal, apo dhe pacient moshën 20, 30, 35 vjeç. Pra është një brez i ri tashmë që po përballet me një sëmundje që dikur ishte moshës tretë, po tani është bërë e zakonshme. Çfarë ka ndryshuar në këto 2 dekada, pak ose 3 dekada? Dhe lind një pyetje shumë e rëndësishme, a është ushqimi ynë vetëm mënyra jone të jetuarit, apo janë shtesat e kimikateve, pesticideve, ndotja, stresi, mungesë e lëvizjes, apo reagojnë, apo ndoshta mos është truri ynë i dytë që po themi, se në opinionin tim kemi disa tru brenda, po e simbolizojmë në formën e trurit zorës, që është shumë i rëndësishëm, mos po reagojnë zorët tona dhe po na kthejnë gjithë to pasojat të jetës sonë të shfrenuar, të mbushur me papërgjeshmëri, nga mënyra se si e kemi ndërtuar bujqësinë, se si i marrin frutet, siç e kemi elmuar tokën, ushqimin apo kimikatet që kemi hedhur, apo në formën që po ecim drejt mjekësisë moderne, apo ndërtimit të ilaçeve, apo ndoshta ky nuk është në një reagim biologjik i rastishëm, pra mund mos jetë, ose është një rezistencë e heshtur që trupi tashmë mund të themi, ky univers i brendshëm që ne kemi te zorët, ndoshta janë lodhur së bashku me ne gjatë gjithë të udhëtimi dhe në mënyrë të ashpër po na kundër përgjigjen duke na sëmurur. Dhe ky është një fakt i pamohshëm dhe jo vetëm ky lloj kanceri, por të gjitha llojet e tumoreve dhe kancereve kanë një rritje shumë të dukshme, të paktën këto 3-4 dekadat të fundit. Për shembull, në Europë afërsisht rreth 370-380 raste të reja të kancerit kolorektal kemi çdo vit. Dhe afërsisht 13% të gjithë rasteve të kancerit janë kanceri zorës. Dhe rreth 12% të vdekjeve vijnë pikërisht nga kanceri i zorës. Në Institutin Karolinska të Suedis, e cila është një nga institutet më prestigjioze në botë për studime, është parë që personat të moshat që janë më poshtë se mosha 50 vjeç është rritur 3-fisht rritja e kancerit të zorës krahasuar me vitet 1990. Gjithashtu po të shikojmë incidencën që ne kemi pasur. Në para viteve 90, ne kemi pasur diku 6 raste për 100.000 banor. Në Shqipëri aktualisht, sipas disa statistikave ose institutit statistikave, kemi parë që është 18 raste për 100.000 banor vetëm për kancerin e zorës. Po ta shikojmë në 2019, në kjo ka qenë 13. Pra vetëm në 6 vite, ne kemi rritur nga 13 për 100.000 banor në 18. Megjithatë, nuk janë statistika sakta, se mendoj se është akoma dhe më keq situata se kaq. Sepse janë dhe persona të pa diagnostikuar të cilët nuk e dinë. Ende që kanë kancer, sepse kanceri i zorës është shumë i heshtur, vepron shumë gradualisht, shumë ngadalë të tjerë. Tani të zëm arsyet që ti po më thua. Tani imagjinoni një person që është 35 vjeç, i ka hedhur rreth 60 ton ushqim në jetën e tij, 35 vjeçarit trupit. 4.5 fish në krahasim me 30 vite më parë. I ka hedhur 25.000 litra lëngje trupit vet në këto 35 vite. Pra ne i kemi 4 fishuar, po themi dhe pak më tepër të gjitha këto. Çfarë do ndodhi të kjo? Do kemi një ngarkesë të jashtëzakonshme, toksiciteti, do fillojnë problemet të fryrjes,
problemet të rënjes së energjive, do fillojnë problemet me kapslëkun, probleme me lëkurën, problemet mykotike, dhe nga kjo kemi një rrugë të vetme që do na çojë drejt kancerit. Sepse kanceri është një dritare, nuk është thjesht një moment i caktuar i një çasti, por është gradualisht. Në ana tjetër, një faktor që tjetër është që askush nuk e thotë dhe nuk e zën, ose vetëm disa mjek, disa doktor e kanë vënë në botë, është një bakter që shtej të rëndësishëm në zonën tonë, që kemi një mungesë të jashtëzakonshme, arkemasin. Është bakteri mirë apo bakteri keq? Bakteri mirë. Edhe pse është 1 deri në 5% të gjithë baktereve tona, pra në total në saj kaq është, më parë ka qenë rreth 4,5% në zonën tonë. Sot mendohet që është diku 1,5%. Tek njerëzit që janë me tumore, pothuajse nuk ekziston fare, ose është shumë i drobitur. Ky bakteri është i lidhur me biteshën, ky është i lidhur me diabetin, ky është problemi me gjendrat hormonale, ky është i lidhur me problemet e anemisë, ky është i lidhur me shumë sëmundje të tjera kronike duke filluar që nga hipertensioni. Edhe nga elementet kryesor është dhe kanceri, sepse është ky bakter që inkurajon qelizat epiteliale të zorës që të krijojnë një stres që quhet mucin. Shtresa e mucinës është një lëndë që forcon mukozën e zorëve që mos krijen probleme të inflamacionit. Një anë tjetër e saj është një shkak i sëmundjeve të cilët është vërtetuar tashmë. Kanceri tetorin po përhapet nga një realitet shumë i ashpër që ne po shikojmë. Helmimi i ushqimit në fëmijëri. Në qast se ne kemi marrë një bakter që quhet Escherichia coli, që të gjithë e njohin. Ai qëndron pas rasteve të panumërta të helmimit kryesisht. Disa lloje të Escherichia colit prodhojnë një toksinë në zonën tonë që quhet kolibaktin. Kolibaktina është shumë e frikshme, sepse problemi është që ai lë gjurmë në ADN-n tonë. Ai nuk ikën. Dhe çfarë ndodh? Fillon të transformon ADN-n tonë, që organizon nivelin e zorës për dekada, jo për një herë, për dekada. Dhe skema që ne duhet presim pas gjithë kësaj përgatitje është kanceri. Dhe shenjat e ADN-s nuk zbehen. Është një ekip i udhëhequr nga Universiteti i Kalifornisë të San Diegos, i cili studioi 981 gjenome të kancerit të zorës dhe në 11 vende të botës. Dhe çfarë pan? Ishin tronditse studimi që është parë tani së shfundi. Gjurmët e ADN-s ishin 3,3 herë më të larta për kancer të diagnostikuara në moshën 40 vjeçare tek ata persona që kishin pasur Escherichia coli gjatë jetës vet, pra ose helmimin të ushqimeve në shtëpi. Po, elmimi pa trajtuar, elmim që nuk ka dhënë shenja, që ta kem parasysh prindrit? Shiko, po, problemi është që ky lloj bakteri, Escherichia coli, ka raste që nuk largohet kollaj, mund të rri mund të rri i fjetur, pra edhe mund të trajtohet me antibiotikë dhe mund të dëmtojmë edhe zorën. Por zakonisht helmimi i tepër që ne kemi krijuar gjatë fëmijërisë, vetë universiteti që unë thash në San Diego e ka parë një studim në 11 vende duke parë 981 gjenome dhe ka parë që është helmimi dhe ishte lidhur me Escherichia colin. Ana tjetër është një bakter që quhet Clostridium, i cili lëshon nivele të larta të toksinave dhe inflamacion të rënd kronik dhe disbiozë të thellë. Duke krijuar një disbiozë, atëherë krijohet një inflamacion dhe një infeksion dhe ka një rrezik më të lartë për kancerin. Nga ana tjetër, disbiozën e dim shumë që duke shkaktuar një inflamacion kimik, aktivizon sistemin imunitar lokal dhe rrit nivelin citokinave. Fillon dëmtimin e ADN-sot dhe patjetër do sjellë probleme të tumorit, nëse jo në zorë, në vende të tjera. Do sjellë toksina bakteriale. Do sjellë të gjitha do të kalojnë në qarkullimin e gjakut. Pra do kemi një situatë të sistemit inflamator. Nga ana tjetër, këto toksina do humbin nivelin e prodhimit të butiratit. Është baza kryesore e qelizës mukozës zorës. Nëse prebiotikët janë fara, probiotikët janë dheu, atëherë butirati dhe disa elementë të tjerë të acideve yndyrore me zinxhir të shkurtër janë fruti. Nëse nuk prodhohet frut të zora, atëherë ne do kemi këtë problem. Pra nuk është rritur pema, nuk ka rezultate të tillë. Pra kjo është nga faktorët e tjerë. Nga ana tjetër, niveli parazitar, niveli mikotikëve, i cili është rritur me 12 herë vetëm në një dekadë. Te një pjesë e konsiderueshme e njerëzve në disa analiza të shkurtra. Është rritur. Imagjinoni tani një gamë kaq pa që e imagjinoshme në zorët tona, infeksioni kronik parazitar çon një inflamacion të vazhdueshëm të mukozës së zorës. Dëmtime të indeve, rritje të rigenerimit qelizor. Dhe çfarë bëjnë? Akumulohen mutacione. Këto mutacione do vinë një moment që mjafton të kenë një premis, një shkëndi dhe do shpërthejnë. Pra do ndryshojnë komplet. Kam lexuar disa, do të mbaj mend që te faktorët, po kam lexuar disa studime të kohët fundit, nuk e di nëse mund ta vërtetojmë apo janë me baza shkencore apo jo, që kanceri është parazit. Jo, nuk është e vërtetë. Kanceri është qelizor.
Faktikisht është një teori, po paraziti është një shtytës. Nuk po them se shkak. Nuk është shkaku themeletar, por patjetër që parazitët ndikojnë sepse si tham, parazitët vlerësojnë nivele të larta të toksinave dhe duke bërë një sekretim indirekt, duke nxisur mutacionet dhe duke rritur nivelin e stresit oksidativ. Patjetër që janë ndikues të mëdhenj, por nuk është thjesht një parazit. Problemi është që ai është qelizë, është një qelizë e cila është deformuar. Po kjo është një premis, është nga shkaktarët, pra patjetër që edhe parazitët janë një shkaktar. Tjetra enzimat. Enzimat, pa enzima ne nuk kemi jetë. Ne kemi mangësi të jashtëzakonshme të enzimave. Ne nuk po tresim më laktozën, ne nuk po tresim më glutenin në trupin tonë, se funksionimi i dobët i enzimave shkakton probleme të fryrjes, disepsisë, probleme të kapslëkut, probleme që mos dalin jashtë, do mos dalë jashtë sa më shpesh, do rritet niveli toksinave, do uli niveli mbështetjes së energjisë, sepse vetë enzimat e rrisin prodhimin e energjisë dhe rifarimin e indeve. Ne kemi enzima mangut, ne kur nuk po shkojmë dhe nuk po merret askush pse kemi mangësi enzimash. Askush po merret, pa mjekësia për të gjë. Faktor tjetër është frika, ankthi, uretja, zilia, xhelozia. Të gjitha këto elementë ndikojnë te emocionet negative që na pushtojnë dhe trupi kalon në një konflikt të jashtëzakonshëm. Rritet tensioni emocional, shkaktojnë tkurje të muskujve të qafës, probleme të zemrës, probleme të lodhjes mendore dhe goditet patjetër kjo frikë e brendshme çfarë do godasi. Dhe ky ankth do bëjnë që të kemi një problem edhe të zorës. Sistemi tretës ndalon së funksionuari, sepse trupit i duhet të krijojë një mbijetesë dhe jo të merret me tretjen dhe me atë që ne kemi lënë parë. Element tjetër është obeziteti, lipesha, një faktor rreziku për shumë kancera, 17 kancera të regjistruar. Ana tjetër është dieta të cilën ne konsumojmë ultra e përpunuar, niveli i mos aktivitetit i lëvizjes, alkooli, duhani në sasi të lartë. Kemi dhe faktor patjetër gjenetik, po kemi dhe faktor mjedisor. Kemi ndotës, kimikate, pesticida, toksina, të cilët ekspozimi ndaj tyre na ka bërë që në fëmijëri të jemi më pas të indikuar deri te kanceri. Tani, të lidhim faktorët kryesor. Tani të ndalemi tek disa ushqime. Realisht pyetja e parë që kam lidhje me ushqimet, a shkakton mishi kuq kancer të zorës së trashë, sipas disa teorive që kam lexuar? Tani ka të bëjë me mishin vetë si produkt apo me mënyrën se si ne e trajtojmë, e zjejmë me pjekim, me skuqin apo cilësia e mishit? Mendimi im do shkoj në bazë të studimeve, nuk do shkoj sipas opinionit tim personal. Në këtë rast, grupi punës i cili është i organizatës ndërkombëtare të kancerit në 2015 konkludoi se 50 gram mish i përpunuar në ditë, domethënë 2-3 feta prosciutto, e kishe fjalën për mishin e përpunuar apo vetëm mishin e kuq? Jo të përpunuarin patjetër, po mishin e kuq, mishin që konsumojmë, që bëjmë gjellën, që e bëjmë tavë. Atëherë 2-3 feta sallami prosciutto çfarë janë në ditë, lidhen me 18% të rritjeve relative të kancerit të zorës. Por një metaanalizë dhe studimeve kohorte kanë parë që konsumimi 100 gram mishi të kuq çdo herë rrit 17% rrezikun për kancer të zorës dhe 18% rrezik për çdo 50 gram mish të përpunuar dhe 100 gram mish. Pra afërsisht jemi njësoj vetëm se në 100 gram mish të kuq rritet me 17%. Kjo është një metaanalizë në 2016, po kemi metaanalizën e fundit tek revista Nature, e cila në 2025 ka parë 8% rritje për çdo 30 gram mish të kuq në ditë. 8% rritje. Por në rast se kjo do shtohet në 100 gram, ata thonë që është 29%. Pra rritet më tepër nga që ka qenë para 10 viteve kanceri nga konsumimi i mishit edhe për disa arsye. Nga ana tjetër dim që mishi ka hekurin heme, që është një pigmentim i kuq i mishit, ai pjesa e kuqe e mishit është nga hekuri heme. Studimet kanë treguar që përmbajnë te zorat krijojnë nivele të citoksinave. Atëherë që dëmtojnë direkt stresën e epiteliate të mukozës së zorës. Gjë që bëjnë që mos kemi një rigjenerim. Ky rigjenerim nga kjo ngarkesë do bëhet shumë i ngarkuar, shumë i sforcuar. Dhe çfarë do bëhet? Sa më i sforcuar të punojë një trup, aq më shumë gabime ADN-je bëhen. Sa më shumë gabime ADN bëhen, aq më shumë rritet risku i tumorit. Dietat me mish të kuq në ana tjetër ne kemi shumë mirë, pra mishi i kuq rrit nivelin e bakteroides. Është një grup bakteresh, pra është një sër bakteresh, nuk është një, të cilat përpunojnë dhe sjellin nivele shumë të larta toksinash në trupin tyre duke furnizuar nivelet e baktereve të këqija dhe duke shfarosur akremansin dhe disa baktere bazë dhe kjo bëj që të kemi një helm në pjesën e zorës. Po mirë, kjo nuk do të thotë që do konsumojmë mish, po varet si e trajtojmë, si e konsumojmë sa shpesh, se mos japim një informacion të trembi njerëzit mos hani mish. Se ai dhe ai ka vlerat e veta.
ka vlerat e veta, por midis vlerave të mira dhe të këqija ne duhet i peshojmë ndonjëherë. Nëse mishi është rritur në ferma me antibiotike të tjera, për mua nuk ka asnjë vlerë, më shumë është i dëmshëm. E qartë. Nëse është rritur në kullota, nëse zgjendet në kullota, ta haq sa më pak. Se ne ham edhe ushqime që kanë perime, që kanë pesticide. Por të mundohemi që të ushqemi sa më pak. Unë po them atë që kanë thënë disa studime. Në opinionin tim, nëse do opinionin personal, në opinionin tim mishi duhet konsumuar, por jo në sasi, jo gjithmonë. E kuptoj. Mjafton një herë në javë është i mjaftueshëm për të konsumuar, për mendimin tim. Ndoshta edhe 2 herë, nëse merret sasi të vogla, por jo më tepër, sepse mishi sot është nga problematikat më të mëdha të cilët ka shkaktuar sot problemi. Nga ana tjetër, nitratet dhe nitritet që gjendet te prosciutat dhe sallamet kanë probleme shumë të rënda të konservuesve dhe ne dimë shumë që janë komponent kancerogjen. Madje për mendimin tim ato duhet të kenë në paketim një logo si cigaret që ndalohet ose më saktë nëse konsumojnë sjellin këto problemi. Nga ana tjetër, gatimin temperatura të larta, ku do ta gatuash të mishin e një që ti ke marr? Në momentin që ne gatuajmë të pjekur, të skuqur, në zgarre, kudo, lëshojnë amina heterociklitet dhe hidrokarburet policiklitet, të cilat janë substanca që dëmtojnë direkt ADN-n tonë. Nga ana tjetër, studimet ne kemi parë që mishi i pjekur fort sa më shumë shkakton probleme në pankreas, në prostat. Pra ne e dim shumë mirë të gjë. Pjekja, nëse e zjejmë, për shembull është më pak i dëmshëm. Më pak i dëmshëm kur ne kalojmë në zjerje. Nga ana tjetër mos harrojmë, lëshon një nga elementet kryesorë që lëshon mishi është TMAO. Ushtria amerikane kot në 2016 ka bërë një studim që krijon një grup bakteriesh TMAO në zor, pra një përbërje e cila krijon pra molekullë që ndikton që të krijojnë baktere negative në zor. Në momentin që ne konsumojmë peshkun, mishin, pra ushqime shtanzore përgjithësi, po sidomos mishin e pjekur e të tjerë, atëre këto kthehen dëmtojnë nivelin e zorës, dhe dëmtojnë edhe bakteret e mira, ashtu bakteret e këqija, dhe sillin probleme edhe në mëlçi, edhe në aspektin e enzimave. Kështu që në këtë rast duhet të kuptojmë për këtë që më thoni, mishi purës ka një lloj ndryshimi, po përsëri, sepse nuk ka nivele të larta të TMAO-s. Por kjo nuk do të thotë që rrit rrezikin e kancerit, krahasim apo nivelin e hekurit heme etj etj. Por nga ana tjetër, edhe pse është ndoshta 2 herë 3 herë më pak i dëmshëm për kancerin e zorës, mos harroni një gjë, që konsumimi i rregullt, duke shikuar në nivelin e antibiotikëve dhe hormoneve që ka mishi i pulës, kriprat e mëdha që ka, se dhe kripa e tepërt është e dëmshme, edhe ajo sjell probleme të rënda të sëmundjes ose mundet të sjellë dhe probleme të kancerit. Pra, mishi, ushqimet e përpunuara, ato bakteret, siç i përmendëm përpara për faktorë të tjerë. A ka ushqime të tjera të cilat duhet i heqim nga dieta jonë me rrezikun e tyre për shkaktimin e një kanceri, specifikisht në zorën e trash? Po ne të mundohemi të heqim sa më shumë probleme të ushqimeve me pesticide, sepse edhe një frut edhe një perim që ne mund ta ham dhe mund të ketë nivele të larta të pesticideve, edhe ajo mund të na shkaktojë probleme. Po këtë se kemi në dorë fare. Që do ngjerret. Këtë se kemi në dorë, atëherë në dorë kemi këtë, që ne të ham sa më pak, të konsumojmë sa më pak ushqim, mos konsumojmë sa më shumë, kjo është nga zgjidhjet më të mira, ta agjerojmë her pas here, edhe ato ushqim që zgjidhim, ta zgjidhim të mirë, të mundojmë të bëjmë trajtimin, qoftë për pastrimin e tyre, qoftë ta marrim mishin pak më të mirë, qoftë marrim një peshk më të egër, mos marrim peshk rezervati, qoftë marrim një perim diku afër ose të paktën të pastrojmë nga pesticidet, të dimë si të zgjidhim, të dimë se si të gatuajmë që mos prishim edhe vlerat e tyre. E kupton? Po në ana tjetër për të ulur këtë stres emocional, problemi i mungesës fibrave, nëse ne nuk shtojmë ara, nëse nuk shtojmë bajamet, lajtit e tjera, atëherë kjo punë nuk është marrë seriozisht nga ne, është thjesht për të kaluar radhën. Pra është po mirë, ata njerëz që nuk e tolerojnë fibrat, sepse po, ka njerëz që nuk e tolerojnë fibrat. Ata duhet të bëjnë analiza të posaçme, duhet të bëjnë mikrobiomën intensinale për të parë nivelin enzimatik, për të parë nivelin e baktereve të mira dhe të këqija, për të parë nivelin e mikotikëve dhe të shikojmë a kanë probleme të sëmundjes, pra të SIBOS apo kanë sëmundjen Crohn apo kanë diçka tjetër, një inflamacion IBS, pra sëmundjen e sindromës së irrituar, pra duhet të bëjnë një testim, një në jetën e tyre një njeri duhet të bëjë testimin e mikrobiomës zorës. Jo thjesht ka baktere s'ka, është një analizë që mund të jetë 15-20 faqe, e cila tregon detajet e gjithë qytetit të mikrobiomës. Duhet ta bëjë një jetë njeriu, sepse nga gjithë konsultat që unë kam parë, në momentin që ka pasur shumë problematika, nuk e ka zgjidhur në shumë vende të Europës spitale, në momentin që ka bërë mikrobiomën intensinale të detajuar, i ka ndalur 7 baktere të këqija, 4 baktere të mira mangut, i ka ndalur 4-5 probleme të tjera në zorë ose 2-3 enzima mangut, dhe në momentin e parë që këto janë modifikuar, gjërat janë rregulluar. Miqtë e zorës nga ana tjetër, pra kush janë miqtë më të mirë zorës ta ushqejmë nga brenda, sepse është thelbi kryesor të dimë mirë kush janë edhe ato. Janë fibrat, sepse fibrat janë fuqia natyrale të pastrimit të tyre. Fibrat nuk gjenden vetëm tek arat, gjenden te perimet e jeshile, gjenden te frutat, gjenden te karotat, gjenden tek
e lirit, të qia, se tjetër. Pra fibrat është ushqimi kryesor edhe i bakterjeve të mira dhe sidomos edhe këtyre që thanë Akemasis apo Bifidobacterium apo edhe Lactus bacillus. Nga ana tjetër ne dim shumë që në momentin që ato fermentojnë, prodhojnë acide yndyrore me zinxhir të shkurtër që janë butirati, baza kryesore e qelizave të mukozës zorës për të rigjeneruar dhe ulin nivelin e inflamacionit dhe këtë kemi një studim në vitin 2022, e cila tek natyrë përsëri, të cilët personat që konsumojnë më shumë se 30 gram fibra në ditë kanë 45% mundësi të kancerit më pak në qoftë se ata do konsumonin 15 gram në ditë. Në ana tjetër, revista Onkologjisë Klinike në 2018 ka parë që ata që janë me kancer zorës trash, kur konsumojnë 2 porcione të mëdha arash në javë, kanë 57% përmirësim. Prandaj duhet t'i shikojmë. Në ana tjetër, kush janë ushqimet e tjera? Ushqimet me prebiotik. Po ushqimet me prebiotik kush janë? Hudra, qepa, asparagusi, banana e papjekur më shumë mirë, lakra, qikoria, prebiotikët, jo probiotikët, prebiotikët, pra pjesa. Pra ato që kanë nivelet e inulinës, ose mund të marrim dhe inulinë, në ana tjetër. Nga aspekti tjetër, kemi polifenolet, mbrojtësit e antioksidantëve, që kanë burimin poronica, shega e kuqe. Pra, antioksidantët dhe polifenolet, mango, shtega e kuqe, rushi kuq, boronicat, shtojnë arkemasin në nivel shumë të lartë. Çaj jeshil, kakaua e përpunuar, shafrani indis, të cilët nuk duhet mungojnë, gjingjeri, çaj mentes, të cilët në kombinim me njëri tjetrin, atëre do rrisim që edhe këto element negativ që bëjmë, ne po e shtym problematikën, sepse duhet dim një person në jetën e vet e kalon 6 herë kancerin në jetën e vet. Më parë kalon te 3 dhe 4, tani është shtuar 6 herë, probabiliteti i kalimit kancer në trup që nuk e kupton, te dikush mund ngelet, te dikush nuk mund ngelet. Po, në varësi të imunitetit. Lëvizja, yndyrnat e tjerë. Gatimi pastaj është shumë i rëndësishëm. Nëse do ta bëjmë të skuqur, kemi probleme të pjekjes fort. Më mirë do ishte e zier, më mirë ndoshta do ishte në avull, që ne të eliminojmë problemet e amina heterocikliteve, problemet e dëmtimit të cilët të irritojnë qelizat e mukozës zorës dhe dëmtimin e ADN-s. Sepse janë fakte shkencore të cilën 2020 Instituti Kancerit e pa që personat që konsumojnë mish të skuqur ose ushqime jo mish, ta heqim si dhe perimet të skuqura. Në përgjithësi ushqim të skuqur ose gatime të skuqura, po të frituara, të skuqe, patate, nuk kanë si pa ushqime të skuqura në përgjithësi në temperaturë të lartë rrisin 46% rrezikun për polipet të zorës dhe rritet mundësia e kancerit të zorës. Pra, vetë Instituti i Kancerit në 2020 ka marrë një mega studim të bërë nga të tjerët, jo se ka bërë vetë. Përveç kapslokut e problemeve, sa ti fillon problemi... Ja, këtu do ndalemi pak të simptomata, në cilat shenja duhet të na shqetësojnë në fazat e para, në fillesat e një tumori, sa kohë i duhet një tumori të shfaqet në zorën e trash? Po, një tumor mund t'i duhen edhe 8 edhe 10 vite, mund t'i duhen edhe 12 vite, të themi të vërtetën tani. Sa vite mund t'na duhet shumë kohë gjatë për të shfaqur një tumor. Pra nuk shfaqet me njerë. Por nga ana tjetër, ne duhet dim shumë mirë që fillimi i ndryshimit të theqes. Pra njëherë bën bark, njëherë bën kapslëk, njëherë bën fort të trasht, njëherë bën yndyrore. Duhet të kemi kujdes te kjo, sepse është parë një studim, 6 muaj para ndryshimit theqes, personat ishin me kancer. Pra, dolën me kancer pas 6 muaj kur u bën një studim. Pra, kjo është shumë e rëndësishme. Nga ana tjetër, duhet të shikojmë problemet e dhimbjeve zorës, fryrje pa shkak, jo ku kemi ngrënë bukë. Por në një moment caktuar ne kemi fryrje, kemi gurgullimat të tepërta, kemi gazra me erë shumë të rëndë, kemi probleme me tretjen. Këto ne duhet ta kuptojmë që sepse është viktime e parë, zora është viktime e parë e stresit, e ushqimit, çdo gjë atje shkon. Dhe ky është problemi më i madh. Këtë duhet të kuptojmë, kur shikojmë që na ka rënë niveli i energjisë, kur kemi disa probleme, pra kemi një debulesë, kur kemi një rënje të peshës, nëse kemi një rënje të peshës 10, 15, 20 kg, në këtë drejtim, që nuk kemi shkak, domethënë atëre patjetër që do i refesojmë. Ndoshta kur mbajmë dietë, nuk duhet të shqetësohemi se dikush më ka marrë më parë, thonte unë mbaj edhe dietë dhe kam rënë 7-8 kg. Pra nuk kemi ndryshuar ushqimet apo sasinë e tyre. Po. Pra në ndryshimet e tyre, pra këto ndryshime tek feqja, te dhimbja, te gurgullimet e barkut, te fryrjet pa asens, pra pas ushqimit, te gazrat, pra te fermentimi që po e bëjmë ushqimit. Edhe te këto element patjetër që kemi, edhe temperatura është e rëndësishme. Nëse temperatura është diku 37.4, 37.5, 37.6, 37.3, ne po që nuk kemi ndryshim, atëre kemi një inflamacion. Dhe kur i kemi dhe këto, atëre duhet dyshojmë. Dhe patjetër duhet të dalin pastaj te analizat e kryesore. E kuptova. Ka njerëz të cilët ushqejnë mirë, le të themi, analizat dalin gjithmonë mirë dhe përsëri shfaqin këtë problemin e tumorit. Është genetike dhe si mund të mbrohemi në këtë aspekt?
Genetike tani është vërtetuar që diku 5 deri në 15% të kanceri është gjenetik. Pjesa tjetër është epigenetik. Pra ka rënë teoria. Problemi është që ne nuk i heqim dot ato që ne kemi trashëguar nga prindrit, nga të parët tanë, por ne mund të shtypim dhe t'i mbajmë në kontroll. Kjo është thelbësoria. Problemi është që edhe sepse njerëz ushqejnë mirë, ka një gjë. Nuk kanë ushqyer mikrobiomën e tyre, nuk kanë ujitur tokën e tyre. Pra ti po thua, unë kam marrë një pemë palme të bukur, kam marrë edhe pletë të mirë, por e kam mbjellur diku në një vend me gurë dhe kam rrethuar ose nuk e kam ujitur. Atëherë ajo nuk mund të mbi. Pra, kompleksiteti për të rregulluar dhe modifikuar të gjithësinë tona nuk është e kollajt. Tjetra, mund të kemi njerëz që ushqejnë shumë mirë, por duke ngrënë disa herë nivele të larta të pesticideve, duke mos i stimuluar, duke pasur nivel të lartë të stresit, ndoshta stresi që është nga faktorët kryesorë, ndoshta gjumi që ka një problem shumë të madh, ndoshta mos aktiviteti. Pra të gjitha këto janë të ndërlidhura, nuk shkaktohet një sëmundje nga një faktor ose dy. Janë shumë faktorë që ndikojnë, sidomos te kanceri që është shumë kompleks. Pra kanceri është një sëmundje shumë komplekse, nuk është kaq e thjeshtë që ne mund ta përcaktojmë. Nëse dikush që na ndjek Altin kërkon që të pyesë dhe të interesohet se si mund të pastroj zorën e tij ose të saj. Nëse dikush do ma drejton te këtë pyetje, çfarë këshilla do të Zora mund të drejtohet, po unë këshillën e parë do t'i thoja se çfarë do të ushqejnë njerëzit ku kanë kancer, ose kur është problemi te kanceri. Kur janë diagnostikuar me një tumor, po, dakord. Ose po deshe them edhe për zorën, po për pastrimin, si doni mund të bëhet në disa forma. Por atëherë te problemi i ushqimit ne duhet dimi diçka. Ushqimi në këtë fazë nuk është thjesht një ushqim për të mbushur veten, në momentin që ai është mund të jetë kimioterapi ose në kancer, ose mbas se s'ka bërë dhe kimio, varet çfarë zgjidhje ka marr, ai është një ilaç. Sepse çfarë ndon trupin tonë? Në moment që kimioterapia nuk dallon midis qelizave kancerogjene dhe atyre që ndahen në mënyrë normale dhe në mënyrë të keqe. Ajo në fund ditës ose në fund çastit ku futet shkatron çdo gjë. Dhe në moment çfarë kemi? Kemi te një njeri, kemi thot nuk kam oreks, nuk po më shijon, kam shijen e metalit, më fryhet barku, më dhëm çdo gjë, kam një debulesë, edhe kur kalon problemet e kimioterapisë, kalon në ankth, zora kalon në ankth, sepse ne duhet dim që ato miliarda bakteri që ne kemi përpunuar, i kemi ndërtuar, kanë lindur dhe kanë punuar në harmoni në këtë tokë, ne po e përvolojmë me anë të zjarrit. Kimioterapia në fundit ne është e pranueshme, është një armë kundër qelizave kancerogjene, por nuk bën dallim, ai godit të qelizat e mira, godit bakteret e mira, dëmton pjesë të zorës. Dhe aty ku kishte gjallëri, sot ne kemi një boshllëk. Atëre bakteret nuk prodhohen më. Butirati, përthitje vitaminës B është jashtëzakonisht e këndshme. Mungon serotonina në këtë rast, që do zhduket. Në anë tjetër do shtohen bakteret oportuniste ose të këqija, siç është Clostridiumi ose Candida, dhe do kemi një dëmtim të sistemit imunitar. Dhe kjo është arsyeja pse njerëzit që vazhdojnë me kimioterapi kanë probleme kapslëkun, kanë mungesë oreksi, kanë lodhje, dhe ky është një fakt i vërtetuar. Si mund t'i ndihmojmë ata? Zora ka nevojë për forcë në këtë detim. Atëherë zora nuk është e vdekur, por është e plagosur dhe ka nevojë për një kujdes. Prandaj në këtë rast ne duhet patjetër që të marrim disa sense për ta rregulluar. Çfarë për shembull? E para duhet të ecim me 5 drejtime. Të mbrojmë mukozën e zorës nga dëmtimi, të rikthejmë mikrobiomën e zonës së shëndetshme, të forcojmë sistemin imunitar dhe energjinë, të parandalojmë infeksionet dhe inflamacionin e tepruar dhe të rrisim nivelet, pra kjo është objektivi kryesor, dhe të rrisim nivelin e sistemit antiinflamator. Të mbrojmë mukozën e zorës nga dëmtimi fillohet me atë që ti the pastrimi dhe detoksifikimi. Pastaj për ta rikthyer mikrobiomën e shëndetshme duhet një dietë e gërshetuar nëpërmjet nivelit të lartë të enzimave, të glutaminës, të nivelit të vajit të peshkut, të aloe verës, të kurkumës, të cilët janë elementët bazë. Trupi shërohet kur ne fillojmë edhe i përdorim to. Pra, po ta shikojmë, është parë në një studim në 2021 40% personave që kishin probleme të kancerit kishin mungesë të glutaminës. Pra, një aminoacid i cili është jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm. Konsumimi pasaj disa çajrave të cilët ne duhet që janë testuar, për shembull çaji i kurkumës i përzier me vajin e ullirit, me ujin e ngrohtë, pas vakteve shumë e mirë, çaji i xhinxherit, sepse ka shogaol. Shogaoli është një substancë poliferimi të cilët lufton qelizat tumoriale dhe kemi një studim 2019 në Gazeta e Gastroenterologjisë për këtë gjë. Në anën tjetër ne mund të përdorim disa çajra të tjerë siç është çaji i kamomilit, i gërshetuar me çajin e mentes dhe her pas here edhe me çajin e xhinxherit. Në anën tjetër mos harrojmë çaji i trumzës me rozmarinën, sepse ka karvarkol, kaltimol dhe acid rozmarinik, e cila është substanca që frymëzon enzimat inflamatore CO2, të cilët COX-2, që ndihmojnë në detoksifikimin edhe të mëlçisë. Nxit edhe problemin e aktivitetit qelizor,
këto lloj çaja është mirë. Çaji i shafranit i gëshetuar me lulen e blirit dhe me koprën, të cilës nga më të mira, çaji lule radhiqes. Në ana tjetër duhet të shtojmë element që na rushi kuq, ose nivelin e resveratorit, po themi në përgjithësi, nivelin e vajit të peshkut në mes të ushqimeve se shumë rëndësin, probiotikët që janë baza kryesore, që unë thash, mund të shtojmë nivelet e ushqimeve me zink, ose pak dhe zinkun, ushqime me nivele pak sulforani, ose dhe sulforani mund ta marrim vetë. Dhe nga ana tjetër, mos kuptojmë gjë. Parimi themelor është të shërojmë terenin, dhe jo vetëm tumorin. Kjo është forca e naturopatisë. Pastrim, detoksifikim, rikthimi i ekuilibrizorës, ushqyerjen e qelizave të shëndetshme, stimulimi i sistemit imunitar dhe balancimin e sistemit nervor, që është shumë e rëndësishme për të përballuar konceptin që ti ke kancer ose nuk ke kancer. Nga ana tjetër, në qoftë se më lejon, janë disa terapi të cilat janë nga më të mirat për të rregulluar dhe modifikuar format e kësaj. Kemi për shembull kemi terapinë këtë protokollin, Revici, e cili është nga protokollet më të mira, është protokolli Gerson, është protokolli Budving, është protokolli Gonzales, një doktor që ka bërë vitet e fundit. Të panjohura për audiencën tonë. Nuk ka problem, po janë protokolle metabolik naturopatik, janë disa protokolle naturopatike të cilët kanë dalë dhe në gëshëtime njëra tjetrën japin rezultate të mira të problemet që ka në mos njerëzit që merren me kimioterapi për të ulur problemet që ata mund të kenë edhe në dëmtimin e zorës. Këto realizohen duke u konsultuar me një specialist apo jo, qoftë edhe një agjërim i thjesht duhet të bëhet në bazë të këshillave që jep një specialist. Asgjë me mendjen e vet, sepse gabimet që mund ndodhin mund të jenë më të pariparueshme. Patjetër një konsultim edhe me doktorin, edhe kombinimin, edhe me një kombinim, se ka një gjë, në momentin që ti merr një suplement ose një bim të fortë, duhet të konsultosh me mjekun sepse ai lart që ti merr kimioterapi, nëse merr kimioterapi, mundet të jetë në anë kundërt dhe mund të veprojë negativisht. Prandaj duhet të kujdesshëm dhe nuk duhen marr nëse nuk bëhet një kombinim i këtyre, por edhe nëse nuk merret edhe mendimi dhe këshillimi i specialistëve përkatës. Qartë, ne do të shkëputemi për pak se është momenti i reklamave, do të rikthehemi përsëri në bisedë.